Pavarësisht paralajmërimeve se ndaj ti do të respektohet ligji si për çdo të ndaluar, Sali Berisha ka vijuar edhe sot komunikimet me simpatizantët. Ai madje mbajti edhe një fjalim me mikrofon nga dritarja e banesës, ku qëndron i izoluar për shkak të masës së sigurisë arrest shtëpie. Ish kryeministri pohetohet për aferën e privatizimit të ish kompleksit Partizani, ku është përfshirë edhe dhëndri i tij Amar Bërmaltezi.